Të nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi sërish në zgjedhjet elektorale të 25 prillit me mua në studio zoti Vojo Bregu, kandidati me numrin 25 i Lëvizjes Socialiste për Integrim në qarkun e Tiranës. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Zoti Bregu, jemi shumë pak ditë në fakt afër zgjedhjeve të 25 prillit. Si po shkon fushata deri në këto momente dhe si duket reagimi i qytetarëve? Tere fushata po shkon relativisht mirë, flas për kampin opozitar dhe relativisht keq për kampin e mazhorancës. Siç e keni parë, besoj ka një entuziazëm në pritjet që bëhen zonjës kryemadhi, zotit Basha, pra opozitës në tërësi. Njerëzit kanë vrarë frikën, ka dalë në përrukë dhe tregojnë entuziazmin e tyre dhe një padurim për të pritur zgjedhjet e 25 prillit. Madje shumë prej tyre thonë që do të deshin që të ishin që këtë javë, pra që këtë fundjavë, për ta hequr njëherë mirë të keqen nga ky vend. Çfarë do të veçonit më së shumti në këtë moment? Atëherë, siç e keni vënë, kjo është një fushatë, le të themi, një çike veçantë, për shkak sepse për herë të parë janë futur dhe kandidatë, pra me emrin e tyre profesional. Dhe problemi tjetër ka të bëjë me pandeminë, e cila ka kufizuar deri në një farmase, aksesin tek qytetarët. Por kjo nuk na ka penguar që ne të gjejmë çdo mjet të mundshëm për të arritur deri tek qytetarët. Nëpërmjet platformave online, nëpërmjet takimeve, nëpërmjet smartphone-ave, pra në çdo mjet të mundshëm ne po shkojmë tek qytetarët. Gjithashtu takimet e bëra nga kryetarët e partive, takimet e bëra nga kandidatët, nëse keni vënë kandidatët e Lëvizjes Socialiste për Integrim janë në terren duke shpërndar programin, duke shpjeguar programin e LSI-së, që është nga programet, le të themi, më të thjeshtë dhe më të kuptueshëm në kohëra. Është një program prej 5 pikash, program i përqendruar, program i thjeshtë dhe program i zbatueshëm që është më e rëndësishme. Ndërkohë, kjo fushatë apo këto zgjedhje kanë qenë zgjedhjet e para në eksperiencën tuaj si kandidat në një forcë politike, ashtu më tepër në Lëvizje Socialiste për Integrim. Pa diskutim që ju keni qenë pjesë e strukturave edhe më herët, por pavarësisht se jeni rishtar në listën e kandidatëve, jeni identifikuar shpesh si një nga kandidatët më të angazhuar në terren edhe në media, por shumë specifika të tjera. Cilat janë vështirësitë që keni evidentuar më së shumti gjatë kësaj kohe? Për qenë sinqert me ju, për sa i përket personit tim, unë jam ndjerë shumë komod me këtë fushatë dhe kjo ka të bëjë me le të themi me kontaktin që kam pasur me njerëzit gjatë gjithë kohës. Kjo është një fushatë që njerëzve që kanë kontakte gjatë gjithë kohës i jep facilitete, pra i krijon lehtësira, veçanërisht në zonën e Vorës, që është dhe përgjegjësia ime politike, por edhe në qarkun e Tiranës. Unë nuk kam dalë në fushat për një muaj, pra unë kam rreth 5-6 vjet që jam në kontakt me njerëzit dhe kjo ma bën shumë të lehtë të kontaktin me ta dhe për t'i shpjeguar atyre programin tonë, prioritetet tona, arsyet pse kjo qeveri nuk duhet të vazhdojmë mas datës 25 prill dhe mënyrën se si ne do sjellim vendin në shina demokratike dhe ligjore. Dhe me qënë se ju përmëndet edhe zonën e Vorës, pa diskutim që është një nga, po themi, vëndet e cila është prekur edhe nga tërmeti 26 nëntorit të 2019, shpesh her edhe ju veti këni bërë evidente gjitha problematikat, qëfar ndodhë me procesin e rindërtimit në këto zonë? Dheri sa kanë arritur dhe, po themi, si është menaxhuar kjo nga pala i qeverisë? Ashtu si që thatë, ne kemi pasur disa deklarata për shtypë në cilat kemi deklaruar me fakte konkrete deformimin e votës që bëhet në bashkinë e Vorës. Shpresoj që së shpejti të bëjmë të ditura me fakte konkrete dhe blerjen masive që po tentohet që të bëhet nga ana e Partisë Socialiste në bashkinë e Vorës. Kështu që përsa i të konë tërmetit, të më them që e kam thënë gjithkohës që është përdorë tërësisht për interesa korruptivo elektorale. Pra, le të themi, procedurat që janë bërë për tërmetin në bashkinë e Vorës janë procedurat tërësisht në funksion të deformimit të votës. Ne kemi thënë, vazhdojmë të themi, kemi bërë një kallëzim në SPAK, do bëjmë kallëzimit të tjera, për ditë kemi prova, për ditë kemi denoncime, dhe shpresojmë që kjo mos të përkthehet në një deformim të votës. Pra ne do të luftojmë fort, kemi informacione që në bashkinë e Vorës po tentohet që ditën e zgjedhjeve, le të themi, element do të bëhet
një ndalim, pra që të mos dalin për të votuar, le të themi, aktivistët e opozitës, pra po targetohen grupet saktuar. A një lloj trysnie presioni? Trysnia që po zhvillohet në Tiranë, në bashkinë e Vorës, përkthehet në ndalimin e le të themi, opozitës për të marrë pjesë në zgjedhje, gjë që ne nuk do ta lejojmë dhe do jemi aty. Në çfarë forme e bën këtë kërkesë ndalimi, po themi, sepse kjo është një lloj presioni. Absolutisht. Nuk e tjetërsojnë dot votën e tyre, por nga ana tjetër e frenojnë për dalë dhe për ta ushtruar drejtën. Absolutisht, është një lloj presioni, janë struktura të caktuara të policisë që po ushtrojnë presion në bashkinë e Vorës. Të policisë. Po të policisë. Në mënyrë të vazhdueshme, në fshatra të ndryshme, në komuna në fshatra të ndryshme që përfshin komunat të Vorës, ne po përpiqemi të evidentojmë fakte. Dhe në momentin që do kemi fakte, duhet keni parasysh që në bashkia Vorës në 2017 është bashkia e vetme që ka një vendim të formës së prerë për blerjen e votës nga ana e Partisë Socialiste, kështu që ne kemi edhe prova që faktojmë, besoj që do ta faktojmë edhe këtë radhë. Po e përmendni shpesh në fakt çështjen e blerjes së votave dhe po, si ka një shqetësim problem. Po, dhe ka një shqetësim madhor sa i përket këtij fenomeni. Kjo e bartur edhe nga zgjedhjet e mëparshme, ka dosje të bujshme të cilat ende nuk kanë marrë një zgjidhje dhe një lloj përgjegjësie për gjithë ata të cilët kanë abuzuar me votën e qytetarëve. Por teksa thoni që ka tendencë blerje, do thotë që indikacionet tuaja, denoncimi është i sakt nga vetë qytetarët, nga cilat drejtime vinë. Atëre, për të bërë më të besueshme këtë që themi ne, ju mjafton të shikoni deklaratën e ambasadës amerikane. Pra, derisa arrihet që ambasada amerikane në përmjet ambasadores deklaron që ju nuk duhet të shisni votën, nuk duhet të blini nga kriminalet, ju duhet të pranoni, ju duhet të luftoni për ndryshimin, do të thotë që informacionet që ne kemi janë informacionet që kanë arritur deri në nivele të larta diplomatike. Që pa diskutim, ajo përdor një gjuhë diplomatike dhe pa tjetër është detyrë qoftë edhe ndërkombëtarve, po aqë edhe jona që t'japim mesazh. Po, sepse deri në zgjedhjet e kaluar kemi pasur një gjuhë diplomatike në cilën thoshen duhet të ruajmë qetësinë, duhet të dalim të votojmë, kurse këtë radhë është çik specifike sepse janë të targetuara te blerja e votës. Pra janë, nuk është vetëm një deklaratë kjo e fundit, janë edhe 2-3 deklarata të ambasadores amerikane, të cilat janë të targetuar të blerja e votës. Zoti Bregu, ju përmendët pak më sipër se janë strukturat policisë së shtetit cilët po presionojnë në një farë kuptimi simpatizantë të opozitës që ata të mos dalin për të ushtruar drejtën e tyre të votës. Veç kësaj dhe nëse kjo është qëndron dhe është e sakt për diskutim që është një tjetër skandal që vjen në këto zgjedhje, a është krimi i organizuar prezent ndërkohë paralelisht këtyre fenomeneve gjatë kësaj fushate? Dhe sa serioze është situata? Ashtu si ju thatë, një nga gjërat që kjo qeveri ka humbur kuptimin është kuptimi i fjalës skandal. Pra këtu në çdo lloj gjëje që ndodh nuk quhet më skandal sepse mbas 2-3 ditësh del diçka tjetër që është akoma më e rëndë se kjo. Siç u thash, ne kemi informacione që strukturat e caktuara të policisë së shtetit janë të angazhuara totalisht në intimidimin e opozitës, duke ndihmuar ata që ju mendon që ju thatë që janë element të krimit organizuar për të arritur tek qytetarët nëpërmjet tyre. Dhe ajo që ne do të bëjmë një nga në mbledhjet e përbashkëta që bëjmë me Partinë Demokratike, gjëja kryesore që do të bëjmë është që me ardhin pushtet do të bëhet evidentimi të gjitha rasteve të ndjekjes dhe të intimidimit të opozitës nga ana e strukturave të policisë së shtetit dhe do të marrim masat përkatëse, kështu që i bëj thirrje gjithë punonjësve të policisë së shtetit të zbatojnë detyrën, të mbajnë kapelet dhe mos t'i hedhin ashtu siç ka thënë kryeministri dhe të zbatojnë ligjin. Politika është përfshirë në fakt gjatë këtyre ditëve në një debat mjaft të madh që ka të bëjë me dhënat tona personale, të cilat janë siguruar nga Partia Socialiste dhe ku më pas rrezikojnë të kesh përdoren gjatë ditës së zgjedhjeve edhe më tej. Cili është komenti juaj për këtë çështje? Ju e gjetë patronazhistin tuaj? Po. Ju? Shumë mirë. Jo, unë se gjeta se isha kurioz fare. Nuk ka si të më marrë njërin patronazh. Por për te shakat që ne bëjmë dhe për te shakave të Facebook-u që besoj jeni në djeni, unë mendoj që kjo është një ngjarje shumë e rëndë, ka ndërhyrje në jetën private, ka ndërhyrje në jetën e qytetarve, ka shpërdorim detyre, ka shumë figura krimi, dhe ato të dhëna mund të bije në duart e çdo kujt, pra çdo kush mund të ketë, pra dhe një person, një kriminal, një person që ka, le të themi, qëllime kriminale, mund të ketë të dhëna tuaja, të familjes tuaj, të familjes time, dhe mund t'i përdorim për qëllime të caktuara. Përdorimi i kësaj strategjie, që është një strategji
do të thosha kriminale, duhet të marrë përgjigjen e merituar nga SPAK-u, mendoj unë. Ajo që desha të thosha është që ky shtet, pra kjo qeveri, le të themi, si kur të merrte masa, pra që të vriste mendin ka shumë se si duhet të identifikoheshin qytetarët që ishin me Covid, pra që të gjenin, pra të vendonin patronazh në për zona, do të shërbenin vendit se sa merren me kush do votojë dhe si do votojë. Pra thjesht është një njollë zezë më tepër në këtë qeveri. Zotë Bregu, ju keni një lloj konflikti me sa duket të hapur tashmë publik edhe me kryetarin e Bashkisë Tiranës zotë Veliaj. Çfarë po ndodh mes jush? Më shumë se njëra ju ka sulmuar personalisht. Cili është konflikti që keni dhe cilat janë mesazhet që ja adresoni atij? Unë nuk kam asnjë konflikti personal me zotën Veliaj, por kam një konflikt shumë të madh politik. Kemi mendime shumë të ndryshme politike. Zoti Velia, le të themi, prej vitit kaluar, prej muajit dhjetor, është përpjekur me forma të ndryshme për të intimiduar përgjithsisht lëvizjen socialiste në integrim dhe mua në veçanti. Ja kemi bërë të qartë si lëvizje socialiste për integrim se ne nuk trëmbemi nga askush, më shumë nga Zoti Velia. I kemi thënë që ne nuk kemi për kullat, por ne jemi për gjelbërimin. I kemi thënë që ne jemi kundër ndragetës, ja kemi bërë të qartë dhe këtë gjë. Dhe përgjigjen e merituar zoti Veliaj do ta marrë në datë 25 prill dhe prania e zotit Veliaj, i cili ka braktisur totalisht Bashkinë e Tiranës dhe pjesëmarrja e tij në fushat, është një tjetër shpërdorim detyre nga ana e tij besimit, le të themi që është dhënë nga ana e qytetarëve, për aq sa i është dhënë ai 10% që e kanë votuar. Zoti Bregu, ka një sa tipike është kjo fushatë, aq edhe interesante për gjithë inovacionet e rrisit që sjell. Dhe një nga rrisit e keni vënë ju në praktik me një platformë të titulluar Super Vojo. Së pari, çfarë është Super Vojo dhe nga e ka indicien kryesore? Atëherë të falenderoj për pyetjen. E vetëm gjë që s'kam dashur ka të bëj me emrin Super Vojo, por ka qenë personi i cili ka programuar, duke më thënë që lojrat përgjithësi janë hiperbolike, kështu që duhet vendosur dhe ajo fjala super përpara. Gjithçka ka lindur mbas një video që kam parë nga le të themi nga presidenti regjione të Napolit, i cili luftonte me pica gjatë kohës pandemisë. Më lindi ideja sepse më krijua një tension në familje mbasi zoti Velia i filloi sulmin e hapur personal ndaj meje. Më krijuan një tension familje që natyrisht më përcollë edhe te fëmijët e mi dhe aty vendosa që vajza ime të ishte pjesë e kësaj loje, duke pasur parasysh kjo është edhe kjo është Super Vojo. Po kjo është bluza. Duke thënë vajzës time që kjo është një lojë dhe duke shpjeguar që është diçka që të keni dhurat ju. Kjo është dhurat për mua për Super Vojo, në unë do të luaj, ndërkohë e kemi pra të identifikuar, po? Dhe gjëja më interesante, dhe duke pasu parasysh filmin La Vita e Bella, në qofse keni parasysh që ai shpjegojnë vajzës ti që kjo është një lojë, dhe unë përpoqja që vajzës time ti shpjegoja që kjo ishte një lojë. Dhe gjëja më interesante që nuk e prisja, është që fëmijët e socialistëve të ndershëm lozin më shumë me këtë lojë, sepse ata kanë filluar të shmangin suflaqeve, kanë filluar që të shmangin vinçave të bashkisë, kanë filluar të shmangin betonierëve, mijëve të bashkisë, janë ata që rinë që bëjnë ato komentet që janë të lidur me suflaqet, kështu që është një lojë shumë interesante që ka një domethënie politike dhe për çdo pallat të rrëzuar, kjo është gjëja që mua më pëlqen më shumë, është një pemë që rritet numri i pemëve lart tek loja. Që realisht ajo çfarë do duhet që të ishte në kryeqytet, duke pasur parasysh edhe premtimet që janë bërë më herët nga zoti Veliaj. Pra ka këtë pikërisht këtë simbolik. Godet të gjithë simbolikën, pra të gjitha ato premtimet e pambajtura të zotit Veliaj, të cilat do marrin përgjigjen dhe për zotin Veliaj në datë 25, janë të mishëruara tek kjo lojë. Po, e qartë. Ndërsa edhe pak sekonda jemi së bashku, zgjedhjet mbarojnë në 25 prill, po çfarë do të ndodhë me Super Vojën? Super Vojo do të vazhdoj. Do të vazhdoj? Do të vazhdoj patjetër, do të jetë për shtetin ligjor, do të jetë për kthimin e rendit dhe do jetë për një Shqipëri ku shqiptarët do të kthehen në vendet e tyre, do jetë kundër shpopullimit, pra kemi shumë tema, kështu që mund zhvillohet shumë bukur për në forma të ndryshme. Pra do jemi koherent sipas gjitha zhvillimeve. Edhe implementimit të programit edhe të opozitës. Po, patjetër, absolutisht, ne kemi një program që është i harmonizuar lehtësisht me Partinë Demokratike, janë 5 pikat që ne kemi thënë gjithkohës janë shumë të thjeshta për të kuptuar dhe për të zbatuar, kështu që mund të kemi edhe një lojë tjetër shumë interesante. Presim atëre, zoti Bregu ju uroj suksesën në zgjedhjet e 25 prillit dhe faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit juve.